Kombëtarja shtëndra më e madhe çdo futbollist i profesionist dhe të zbres në fush me të që nga minuta e parë është një dëshirë që askush nuk e fshe. Liridun Latifi dhe Ros Grezda janë gati ta nisin sfidën ndaj Liechtensteinit që nga vëshëllima e parë e arbitrit. Çdo sekond karrierës time, domethënë e kam menduar që një ditë të jem edhe pjesë e kombëtarës. Normalisht çdo gjë që e bëj për të mirën time dhe për më jamur synin trajnerit i cili shpresoj që të më jap ndonjë minutë. Normal, unë gjithmonë do të jem i gatshëm që çdo sekond ta jap për të mirën e kombëtarës. Për fat keq nuk kam filluar asnjë ndeshje nga minuta e parë. Mirë po, kam zhvilluar dy ndeshje me Italinë dhe me Luksemburgun. Gjithmonë kam dhënë maksimumin dhe tani pres që ndoshta të filloj nga minuta e parë dhe ta tregoj vetëm. Vendimtar në kualifikimin e skuadrës së tij Skënderbeut në Europa League, aktualisht te Puskas Academy, Latifi kërkon të përsërit vetveten edhe me kombëtaren, ndërsa Grezda është i gatshëm për çdo detyrë që do t'i jap trajneri Panucci. Presoj që këto ditë të mira për mua ti shprehen edhe në kombëtare, sepse kjo është shumë e rëndësishme edhe për karrierën tëm që ne vazhdojmë karrierën tëm përpara, domethënë. Shpresoj që edhe këtë formë që kam ta shpreh edhe në skuadër. Po, për kombëtaren duhet luajmë çdo pozitë që trajneri na jep. Nuk është ndonjë problem që unë luaj edhe në Sulmues ose më sfushuar mbas Sulmuesit. Domethënë, më rëndësi është që të ndihmojmë kombëtarës dhe kombëtarja të bëjë mirë. Të dy lojtarët kanë qenë pjesë e kuqezimit të Debiazit, por tashmë frenat e kombëtarës i kanë në duar një tjetër italian, Cristian Panucci. Çdo trajner e ka domethënë filozofinë e vet edhe trajneri Panucci normal që ka pruar gjona të reja, sidomos këto dy ditë. Mendoj që trener i mirë, trener i ri, që mendoj që do të ketë një talë të mirë. Se mund të them se si me trenerin Debiazi, ashtu dhe me Panucin, jemi shumë knasur, punojmë shumë mirë, dhe deri tani, me të vërtet, jemi gjithë grupit, dhe me thënë, të knasur me punën që po bëjë. Përsa i takon rastit si Kaleshi, të dy mesfushorët mendojnë se fjala e parë dhe e fundit i takon trajnerit. Sa i përket dinimit si Kaleshit, nuk kam ndonjë përgjigje, sepse trajneri i zgjedh këto probleme vetëm me futbollistin, ndërsa sa i përket neve, ne gjithmonë jemi mundu me respektu domethënë trajnerin, edhe mendoj që prapë do të vazhdojnë me këtë respektim. Nuk kam shumë koment për këtë, trajneri din punën e vetë më së mirë dhe vendimin e merë gjithmonë. Sfida e parë është ndaj një kundërshtari modest si Liechtensteini, por me sfushorët kuqezi, theksojnë se nuk duhet nëmblerësuar. Tani me luajmë me Liechtensteinin dhe normalisht ne jemi ekipi që jemi favorit dhe duhet të sulmojmë. Kështu që mendoj që trajneri ka bërë një zgjidhje dhe ka marrë shumë lojtar në aspektin sulmues dhe tani ne duhet të rregojmë vendin dhe që të luftojmë për një vend në ato pozita. Dy kontare, më thonë, që ne do luim, janë shumë të rëndësishme, por së pari është Liechtensteini, sepse është do luim që të shtunën dhe mendoj që ajo duhet jetë fokusimi jo. Gjdo ndeshje me kontaren është të rëndësishme dhe gjdo pikë që duhet që na duhet, do më thonë, duhet me marë, nuk duhet me lëmë. Si zakonisht në stadiumin Selman Stërmasi, kombëtarja ka kryer stërvitjen e parë në orën 10, por në këtë seancë nuk ka qenë i pranishëm sulmuesi Armando Sadiku për shkak të një gjendje gripale. Edhe të njëjtën stërvitje do të zhvillohet në orën 10 dhe 18, ndërsa të premten kombëtarja do të spostohet në Elbasan Arena.